Mama Dia, Destaketsat. Na ishteng her, Mama Dia, Destaketsa. Ajo jetonte në një shtëpi të bukur, me një oxhak të madh. Her pas here, Mama Dia shkonte në treg për t'u blerë keceve ushqim. Gjithmonë, para se të dilte nga shtëpia, i porosiste kecat të mos i hapnin derën askujt. Pasi ujku mundi mashtronte ata. Një ditë prej ditësh, ujku i uritur fshihej pas pemëve dhe priste aty derisa Mama Dia të nisej në treg. Kur shikon kecat që janë vetëm në shtëpi, afrohet të tjera dhe troket. Tok, tok, tok. Kecat nga ana tjetër e derës pyesin. Kush është? Ja mun, Mama Dia, nëna juaj. Hapën e derën, vogëlushët e mi. I thot ujku me zërin e trash. Dire këmbën poshtë të derës. I thon kecat që e kuptojnë se nuk është zëri në nësëtyre. Ujku bënë si që thon kecat. Fut poshtë derës këmbën e ti të madhe dhe të zez. Kecat i thon me njëherë njëri tjetrit. Lërgohu, ti nuk jene në i hon. Ajo e ka zërin e hol të ëmbël. Dërsa ti e ke të trash. Ajo e ka këmbën e barë si bora. E këmba jote është e zez si nata. E dim që nuk jeti. Je ujku, andaj, hi! Ujku i shkënjyer nga dëshpërimi, ti largohet, por nuk dorëzohet. Merë një thesë me miell, e fut këmbën brenda, derisa ajo i bëhet e bardhë. Pastaj merë mjaltin dhe filloj të haj derisa zëri i hollohet dhe i bëhet si Mama Dis. Ndërkohë që kecat e zgjuar duke ditur që ujku do të rikthehet, vendosin t'i ngrenë një kurd. Vendosin mbi zjarr të oxhakut një kazan plot me ujë. Ujku kthehet të shtëpia kecave dhe i troket derën. Tok, tok, tok. Jam unë, nëna Dia. Bitemi, havini derën. I thot ujku me zërin e hollët. Në e trëko këmbën. I thon kecat. Ujku i trëkon këmbën poshtë derës, por gjatë rrugës mjelli kishtë rënë. Prandi këmba e ti ishte sërish e zezë. Kecat e kuptojnë që ujku kishtë vendosur të hynte, andaj i bën një kurdh. Mama Di, kemi humbur qelsin. Nga o gjaku se po të presim, nga ka marrë malli për ty. Ujku mëndje letë, gjithë shenë dhe verë, gjithet në o gjak pa u mënduar. Se aty poshtë, mund të ketë një surprizë, bisjarin që po digjet. Hidhet poshtë o gjaku dhe përfundon drejtë në kazanin e nëzetë. Kecat e lumëtur, i kishin dhënë ati një mësim dhe po kërcenin në për shtëpi, dërko që ujku bërtiste dhe filloj të vraponte në përfush. Kur Mama Dia u kthye në shtëpi, kecat i treguan se çfarë kishte ngjarë. Ajo i përgëzon vogëlushët e saj për zgjuarsinë e treguar. E që nga jo ditë, ujku nuk udhëzoi më kurrë t'i afrohej shtëpisë së kecave.